buce șacoace? Păi nu, că e din mădrețe, că e șacal zuce acolo. Damăr, ce-au bubă, bă? Calcă-mă. Ui, pas ca boba chinesean me chiar. Tu iubesti tu vașu, ia la ia mă schial copi. Păi brezavă, ce ca chie? Ce ca o bobe fită? Păi te folme, mă curge-o, curge-o, cuie ne fiel. Păi brezavă, ce ca e ca în două fită, ce ca o bobe? Cadă-mă. Păi te folme, ce ca o bobe? Me vla tona dvaj, për një të përjome. Kuku drita me djath të një qepovea. Kuku drit, kom haru me t'kallzu sot kër ju m'kon Andrën që kum papërum, hajër i shola. O zot, jesë mërë që tu, hesë që tu, shkova te Alma në shpi, që kur privatisht që m'kon, po që Andra që në gjithka. Hina dhëmë të fjetjes, o Samire, kishin të regullu me. Po nese, asi, po hi, që kesh t'kallzu Andrën, kur asi një gjarpën. Po, këtu fleke në shtrat, Alma, Alba. Një video e shkëputur nga shumë epizoda, po e pas kanë gjetë aman kështu. Kur ka qepu me djathër? Kur ka qepu me djathër? Asme shumë gjithë në një tjetëra? Fikrisht këta. Po, si e ke një raporte tani, tregu që... O, mirë, mirë shumë, mirë. Ska ndryshu asgjë, heq. Në me thomë ko pas ko e shihemi, mbledhemi, kështu me njenin, kështu teke, teke, po, shihemi, pim ka një kafe, po kështu bashkarisht, veç kur është naj date veçan, naj gjarje veçan, naj date shënume, mblidhemi edhe raportet jonë po të njëta. Do me thonë në përjashtim që na mungon, shumë na mungon, tepër na mungon, lezja, na imi të gjithë ata që kemi qenë. Prej gjithë këtyre aktorve, prej gjithë kastit, keni me ndukën hatërmbetje ose nuk flesni apo vazhdojnë tjenë raportet ashtë të mira? Jo, të mira, të mira. Asë një moment s'ka ndodhë kur gjotë, gjithë jemi ata që kemi qenë. Se gjatë kemi punu bashkë, shumë, do me thonë, ajo e ka kryu që ata fërsinë dhe gjatë familiaritetin të cilin s'munëshme shkput prej soj. Nëse do ishte këthy edhe njëherë seriali, do ishte pjesë e soj e përmendët edhe të ndjerën? Po, isha këthy, po, edhe në këtë serial, po. Po, përse që gjatë këti rukëtimi, keni marë komente të shumë ta, qoftë pozitive, qoftë negative, sot ka ndiku në atë ku, ajo... Dhe imi fama e te për të zëmës për atë ko. Jo, nuk e di, ajo është ti... Në momentin që vendosë me qenë aktore, bosh gati që ki mu përbalu me shumë qka. Do me thoni, të e marë parasysh vendin në të cilin jetojmë, të e marë parasysh dhe një pjesët të shoqnisë mentalitetin e tyne. Edhe kështë që unë gjithë shka më presë me imunitet të fortë, edhe nuk lëkuna për kur farë komentin, me gjithë se komentet të gjitha kanë qenë shumë të mira, shumë, se ka qenë një serial që publiku e ka dashtë shumë. Une nuk di që ka serial, edhe sot e kësa ditë, e lojmë anash më destin, po ma të pëlqyshëm se kjo. Se njerës ta përmendin, vazhdojmë me folë për të komplimentet, si jo ndalë kur 10 vjetë, dhe me thonë, ka pasë shumë komplimente, ka qenë entuziasmi i madhi publikut, i qytetarve, ka qenë koha mas luftës, ka qenë seriali i parë Shqip, televizioni i filloj me punu, kështu që ketë këto ka ndiku pak në këtë cilësin shumë të madhe të naltë të serialit.